Shkrirja i gjykatave të rretheve duket se do të përkthehet në kosto të shtuar për të gjithë ata qytetarë që nuk gjejnë emrin në listën e votuesve apo kanë përcaktim të gabuar të qendrës së votimit. Pasojat i shpjegoi për MCN Alben Stabahu, avokat pranë dhomës së avokatisë në Korçë. Janë zgjidhjet e 14 majit. E dini që njerëz që nuk kanë emrin në listat zgjedhore duhet i drejtojnë gjykatës. Po, ku do të vinë ata? Do të vinë pra nga Leskoviku 4 orë për të bërë ose nga Ersega apo nga Pogradici për të drejtuar gjykatës rrethi gjyqësor Korçë për atë ditë një votimi, për atë ditën e votimit. Pra çfarë ju bë kjo? Ju hoq e drejta kushtetuese e të votuarit, pra e të zgjidhurit. Pra ka goditur të drejta kushtetuese themelore. Për sekretarin ligjor të Partisë Demokratike Ivi Kaso, vështirësia e zgjedhjeve për të pasur akses të plot për të votuar sipas parashikimeve të ligjit është një vendim me prapavi politike. Në këtë proces zgjedhor ka patur shumë parregullsi lidhur me gjenerimin e listës përfundimtare të zgjedhjeve, të cilat ne si Parti Demokratike kemi denoncuar për kohësh, njëra nga cilat edhe më e rënda ka qenë ajo është vendosjes së të paktën 1.3 milion zgjedhjeve brenda për brenda qendrave të votimit. Kemi për të patur për fat keq shumë raste të zgjedhjeve të cilët nuk do të gjejnë emrin në listat e zgjedhjeve në cilat ata janë mësuar tradicionalisht të votojnë. Dhe sigurisht çështja e implementimit në datën 1 maj të etapës dytë të reformatimit të gjykatave të rrethëve gjyqësore sigurisht nuk ka përndimuar në këtë drejtim, por vetë ka për t'ia vështirësuar këtë akses qytetarëve. Megjithatë, përfaqësuesit ligjor të Partisë Socialiste refuzuan të përgjigjen për MCN lidhur me këtë shqetësim të ngritur në prag të zgjedhjeve të 14 majit. Kryetaria e vëzhguesve vendor në vend Gerta Meta pohon se harta e re gjyqësore nuk i prek zgjedhjet e vitit 2023. Megjithatë, sipas saj, institucionet duhet të marrin masat që qytetarëve të mos i kufizohet e drejta e votës për zgjedhjet e vitit 2025. Por flasim për qytetarë cilët janë shumë larg qendrave të banuara si zonat rurale, që ndoshta kjo do të ishte një kosto dhe një investim i tepërt për qytetarët, që ai të mundet të shkojë nga një qytet në një qytet tjetër për të gjetur dhe për të kërkuar të drejtën e votës ose për të marrë një vendim gjykate që ati do t'i kushtonte shumë. Kështu që në këtë moment që flasim për zgjedhjet e 14 majit, nuk është se ka ndryshuar, si thua, situata apo terreni. Shoqëria civile, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por edhe forcat politike, tashmë prej ditësh i bëjnë thirrje qytetarëve që të kontrollojnë emrat e tyre në listën përfundimtare, dhe gjithashtu edhe qendrat e votimit, për të mos hasur në probleme ditën e zgjedhjeve.